Partia Demokratike deklaroi se Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave personale ka konfirmuar paligjshmërinë e mbledhjes së informacioneve private për rreth 80% të votuesve nëpërmjet Ministrisë së Arsimit dhe asaj të Shëndetësisë. Në një dalje për mediat, kryetarja e Komisionit të Medias, Albana Vokshi, publikoi përgjigjen e dytë zyrtare nga Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave personale. Ashtu siç Partia Demokratike kishte ngritur shqetësimin, hetimi i komisionerit konfirmon denoncimin e kësaj force politike, ka thënë Albana Vokshi, kur shprehet se mbledhja e dhënave dhe përditësimi i tyre nga Ministria e Shëndetësisë nuk mbështetet asnjë bazë ligjore, pra asnjë akt ligjor apo nënligjor, duke nxjerr zbuluar mashtrimet e ministreve Manash Ciliu dhe asaj të Arsimit Nikolla. Kemi dërguar dy shkresa zyrtare dhe komisioneri ka kthyer përgjigje dhe kjo është shkresa e dytë zyrtare, ku shprehet edhe rekomandimi i Komisionerit për mbrojtjen e të dhënave personale për mbledhjen e të dhënave, grumbullimin dhe qëllimin e tyre nga ana e Ministres së Shëndetësisë. Në shkresën e parë, Komisioneri urdhëron të pezullimin e menjëhershëm të të dhënave nga ana e Ministres së Arsimit. Në këtë shkresë që sapo ju tregova, në këtë rekomandim, komisioneri vënë në dieni që pas kërkesës së PD-s ka kryer edhe një hetim administrativ në Ministrinë e Shëndetësisë. Rekomandimi numër 21, datë 31 maj, komisioneri shprehet qartë se urdhri i Ministres Manash Ciliu, që kërkon nga pacientët dhe administrata numrin personal të identifikimit, është në shkelje flagrante të ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale. Ashtu siç Partia Demokratike kishte ngritur shqetësimin, hetimi i komisionerit konfirmon denoncimin e Partisë Demokratike, kur shprehet se mbledhja e të dhënave dhe përditësimi i tyre nga Ministria e Shëndetësisë nuk mbështetet në asnjë bazë ligjore, pra asnjë akt ligjor apo nënt ligjor, duke nxjerr zbuluar mashtrimet e ministreve Manash Ciliu dhe Nikolla.